Kjo ka 10 raportale që thonë të gjë, po mendoj që kjo lidhet akuzi të bëhet Kosovës, që Kosova është vend të destabiliteti. Unë nuk mendoj që jo zoti Kurti personalisht, nuk thon për Kosovën. Nuk e lidh me personin, nuk është individi në Kosovë. Në individi nuk ka shumë pushtet sa ne mendojmë Kosovë. Po nuk është as individi është kryeministri. Po pikërisht ai ka një agjendë, edhe Tirana ka një agjendë. Tirana në kulmin e fushatës elektorale vendosi që nga dy palë të ndërojë një palë. Kjo ishte pyetja ime radhës. A ndihmoi dhe interferoi dhe Tirana në këtë rast? Po mendoj që gaboi. Dekoroi Elia Meti, ndërkohë zoti Meta takoi Mickovskin. Po sepse edhe në Tiranë individet marrin telefon dhe i bën gjëra me telefon. Mos mendoj që Tirana dekoroi Elia Metin si një civil Elia Metit. Ata kanë qenë biletirana zyrtar, partia që dekoroi ka qenë kundër luftës maqedonike. Jo, nëse më kuptua drejt në këtë rast, unë nuk po diskutoja motivin se pse ose anë. Kujtaj bashkisë Tiranës donte i ceremoni me fitu pikë dhe gjeti Aliun. Aliu kishte interes. Kujtaj bashkisë donte ftonte kryeministrin e Shqipërisë. Ceremonia ishte edhe në interes të zotrimit i cili u ndërua në këtë rast. Pra, ishte një lloj ndihme në këtë drejtim që ndeshit u ofroi. Politika është interes bashkim agjendës, po asnjëherë nuk është gabim. Dua të them, në një Ballkan ku disa fise kanë krijuar shtete dhe disa shtete 1 milion shëmbijetojnë, është gjëja më normale të keni interferenca të palëve. Rëndësi për mua interferenca mos jenë negative. Kushtu dhe ju nuk i konsideroni të tillën, fakt, asë një rëndë asë tjetë. Që negative janë nëse i thu një partije, unë përkra ty nëse fiton zhjetë, po së është negative? Pse kryetare zhjen atje me një imarin vula, si në Shqipëri, një gjithë atje, e pse që nga kështë vëdhim politik, janë pazare personale të individve për mbjetu në politik. Edhe këtë nuk është negative. Sepse në fund fare nëse votuesi e pranon këtë gjë, është korrekte. E keni mbi aksiomën politika është kompromis. Absolutisht gjithmonë politika është kompromis. Ku ka politikë, tani po flasim se ne jemi edhe në studio. Nuk prodhohet politika, as Shqipëria, as Maqedonia, as Bosnia, asnjë nga vendet nuk prodhon politikë. Politikën e prodhon politikës ende. Politikën e prodhon Bashkimi Evropian në Shqipëri. Këta tanet përkthejnë anglisht dhe votojnë anglisht, çfarë? Se do unë t'jem thënë drejtën, t'isha kryeministë e Maqedonisë, nuk do prandaj atë në shoja flamurin, emrin, kufirin, gjuhën, gjithçka pse se i teket një shtetin ngjitur që është më i madh me vendos kushte. Mirë do të ishte nëse edhe do të votonin anglisht, meqense e that. Po tani Shqipëria për të marrë votën e BE-s, e diç bëri Shqipëria, bleu avion francez, dha një minoritet për Bullgarinë, lejoi varre për Greqinë, tani gjitha vendet e kanë bërë këtë lloj lëshimi që është paradoks, po e kanë bërë për shkak të pragmatizmit politik, nuk e quaj tradhti. E quaj pragmatizëm politik. Jo,